Ku shporta e veriut aty? Më thani, bje në bas. I bje në bas, e kaluam ja. Kësht i gadishu, kësht i gadishu, shikoni. A i është jugu, dhe ne e qajmë të gjithë këtë gadishu me 780 metrë gjatësi. Qitë gadishu li qarë? Dhe si që është këte, është dhe në ka kraun tjetër. Kësht veriut është gjiri i Palermos, ande në kraun tjetër është Lamani, Potami. E kuptaj. Dhe në ndesët është ideja që vinin këtu futëshin? Vinin këtu dhe dalin andeja. Dhe dalin andeja. Vinin këtu, bënin shërbimin. O mirë, ja, një njëri që se ka i den, thotë, për qa duhet këtu e dalin andeja? Kjo është pytje që bën një njëri që se ka i den. Atere, unë i këthejmë edhe njërë pëse duhet që ndroj. Është një objekti shumë i rëndësishëm. Të tjerët e kanë zili këta. Dhe në që minimumi do tjetë që t'ja bëjnë dhurat NATO-s. Shti vetëmi institucion që po e më bëronë të venë. Ashtu si në Kuqovë që investovi, edhe në të tjerat, e ka shumë të letë investoj. Ata leta gjykojnë nga anë strategjike, po të kthehet në anë funksionale, sepse ka një investim galopant. Të them diçka, problemi profesionistëve është që flasin vetëm për punën e tyre dhe unë ndjej që ju s'doni të flisni për përdorimin ushtarak, që me siguri e dini. Shumë njerëz thonë, mirë që u prishën fabrikat, uzinat në këtë vend se nuk ishin rentabël. Kjo ishte shpjegimi i ekonomistëve të rinj të post-90-s. Dhe tani, gazetarët e rinj të post-2000-shit, ne do më thënë që flasim kështu si pa të keq, themi që këto janë gjëra që zhvillojnë turizmin, se turizmi po e zhvillon këtë vend. Kjo është një gjë që të gjithëve na tërheq, turizmi. Dhe nuk e duam këtë derën e zonë ushtarake militare. Në një botë që po ndryshon, njerëz si ju kanë për të thënë diçka. Ajo derë pse s'duhet hapet? Tamam, ajo derë nuk duhet hapet për mua dhe gjithë zona duhet të kalojnë atë sistemin e mbrojtjes ushtarake. Atë mos harrojmë, objekti edhe sot e kësaj dite është në shfrytëzim të Marinës dhe quhet objekt i inventari i Ministrisë Mbrojtjes. Në rast se do kalojnë nga për turizëm, do të iqet Ministrisë Mbrojtjes nga inventari dhe këtu pastaj hapen shumë tema dhe muhabete se çdo të bëhet në atraksionin turistik. Do të na japin ne që kemi punuar, ta menaxhojmë, apo do ta marrë ai që ka pasur kodrën lartë me rush, si ish pronari tokës? Ata nuk e di, po mendoj një koncension që jep edhe njeriu ose të huajve që marrin gjithë zonën, cilët e përdorin, gjithsesi. Po jo, nuk dua të di kush do e marri, me thënë drejtën. Unë dua të di pse nuk duhet lëshuar nga ushtria. Do të thënë, shpjeguar me fjalë të tjera, hyra andej dil këtej e për çfarë duhet, do të thënë. Kjo është pyetja që bëjnë ata që thonë e duhet për turizmin. Ja, dhe ky njeri shkoi aty pa një zonë të jashtëzakonshme, tha nuk e kam para sekundit, tha ky anglez një gjë si kjo, tha është një punim i jashtëzakonshëm inxhinierik, një projekt i jashtëzakonshëm inxhinierik. Një nga arsyet që kërkova kjo ishte që kjo vepër është një vepër inxhinierike e realizuar dhe është shumë e veçantë në llojin e vet. Për koston që ka, dhe unë mendoj dhe për funksionin që kryen me ato pak shpenzimi për rehabilitim, ajo duhet mbetet pjesë e forcave për mbrojtjen e vendit dhe ndoshta ndikojnë dhe këto situatat që po ndodhin, se sa të turizmit. Ne turizmit për tunelet mund të zhvillojmë edhe me tunelet e peshkopis më falë, të kuksit vjetër që kanë dalë tani, ka dhe plot objekte të tjera, po edhe të në lezhë të avionët, aty kemi tunele me kapacitete shumë të mëdha, që ndryshojnë, shumë të gjerë, edhe aty ka pasur. Ndërsa ky, mendoj që i duhet, si që mori Pashalimanin, është e njëta natyrë. është e njëta natyrë, është e njëta natyrë, Pashalimanin. Ky është Pashalimani ri. Duhet të mbajtë. Minimalisht dhe të mbajnë alatë të NATO. Ndo shta kjo vjetë dhe nga dëshira apo nga vojtit kanë bërë njerëzit, kolegët tim, po edhe në gjukimin e tyre. Ju keni folur së fundmi me kolegë tuaj, në basi kanë dalë këto biseda, besoj, sepse. Por të Palermo kështë një loj heshtje, nuk flitej. Është kjo emision që ka bërë Robert Hakman dhe emisioni që ka bërë Fevziu. Exact. Dukët kanë qënë emisionet që janë bërë këto ka. Në basë kësaj kanë lidur. Me njerë, në basë kësaj ka dalë hapja. Tani që flasë, unë ka, do më kjo ka qënë shkaku që, si me thënë, jemi rigjetur. Po, a, jemi rigjetur me kolegët? Jemi rigjetur.
Dhe unë prandaj hezitova pak kur desha të vija dhe me kryeinxhinierin dhe me disa inxhinierë zbatimit, sepse secili do flisnin, domethënë. Janë të mirë se ardhur, i presim me kënaqësi të flasin, thonë çfarë kanë. Për pjesën e vet, sa më dalim unë doja dërgoj, sepse kam dhe porosi, kam telefonat e tyre. Njëri, ja do të kësha arruar më vallë e shkrimi, tha, përshëndet e Rudin, po japë një shkrim, këmë që se i gjukonë, ta vendosi në shkrimet e saja, jeton Durrës, ka u dhequr zyrën urbanistike të rreth Durrësit, ta një jemi në pension gjithë. Me kënaqësi, inxhinier bashkimi. Kam folur rreth 2 orë, me inxhinierat që jetojnë në Vlorë, se një pjesë e madhe për shkak Palermos u sistemun aty. Dhe aty qëndruan. Dhe unë, duke qenë se shkoj shpesh, kam ndenjtur me ta, të tërë kërkojnë që të flite. Do më hunë jam thjesht një gojë sot që fola, pa ka shumë dhe ne emër të tyre. Probleme ka, prapë, në që ose... Jo, mund të flasim, mund të vazhdojmë, mund të me shumë kënaqësi. Që ose doni në një gjithë tjetër. Me shumë kënaqësi, po. Po, kryesore, sepse shikoni si punohet me shënime. Në fund të fundit nuk mund të vish, nuk mund të heshtësh kur bëhet fjalë për një punë të jashtëzakonshme, të cilën e specifikoi. Sot i zyfi. Edhe njëherë rikthehem kësaj kërkese që të lejohemi, të shkojmë në objektet. Ju jeni një grup, pra njerëzish që kërkoni... Një grup inxhinjerësh. Bashkangjitur me ne do vinë dhe disa oficera të repartit gjenjës të Porto Palermos. Keni bërë në kërkesë në ministri dhe nuk është një bërë? Jo, nuk kemi bërë, unë kam, jam përpjekur të qojë, të qojë kërkesë në forësat e detare që e ka në shvizim, po nuk e kam gjetur atë mundësi. Ndërsa në objektet e tjera ku kam punuar, se nuk është vetëm kë, unë kam shkuar, kam hyrë, kam shkuar dhe familjen. Që ta shikojnë? E kam parë. Objektet e Porto Palermos fillojnë sa po del nga Imara, aty ku ndajet rruga një për në pilur dhe një që të vazhdonë. Dikur, në kohën e dikur shme, nuk lejojt e të kalojë fare. Sa deni nga i mara, duhet i kënë pilur dhe pas e zbrisin që paro. Se Porto Palermo ishte zonë e papar, jo e pashkelur. Dhe që aty fillon një tunel. Mandej, në funksion të këti tuneli janë dhe dy të tjerë, që ne i themi dyshit e dyshprimi, janë magazinat rezervuarët e mdhejnë. Të rezervave të cilë të grabitën në vitin 97, atë janë marmi 100 ton karburant. Pse qëfar kishte brenda karburant? Po, karburant. Edhe unë e pyta në fakt ata që ishin në bazë, qëfar kishte këtu brenda që u bodhë? Dhe më thanë karburant, ushqime? Ushqimet. Qënë magazinove? Edhe konstruksionet metalike janë prerë, edhe kablot elektrike, edhe kavot e një pjesë e shinave të vinqurave. A ishtë objekt ndërtimi i shkallës lartë, me shkallës lartë dështirësie, dhe në qo se do të kambetur, themit kambetur, diçka, vjen nga kjo që janë shumë e vështirë të demontosh, do më shumë. Ashtu si montimi dhe demontimi, jo të gjithë mund të abbejnë atë, dhe unë shpresoj që shinat e vinqurave që kalojnë lartë duhet jenë, dërsa ato të postënët... Ju nuk e dini gjëndjen, si është tani. Nuk dini sa mund tjetë grabitur. Informacion më djerë e kam parë duke e parë emisionin tuaj dyerë dhe emisionin ati grupi italianës... Po, që ishin futur shërë, ase. Që ishin futur shërë dhe unë e di me plumë se ku kanë dyerë. Kam hyrë dhe unë atë... Pyta dhe unë, këtë pyta e bëra, po të futem dhe unë si ata, se dhonë me leje fshehur azi. Më thane kemi mbyllur, e kemi mbyllur atë vënd, se kishim frikë tha se në vritash e njerëzit. A ishtë tuneli nëmur 2, se pëse e bashkë... Edhe unë e pasha atë që... Hynë të njëshi, po në këshu dhe tjetëri, do më nga të janë 3 grykat, nëse. Këshu që ne informacionet i kemi vetëm nga televizionet. Dhe mirës të ta shikojmë, në që se do të gjojnë, letë marin një vlerësim nga rajonë, si bëhet, sa bëhet, një kosto, a mund të bëjmë, fundit unë aktivitet im, privat, montimi është. Montimi, ju vazhdojnë i në montoni? 20 vjetë që mërën në montimet. Qëfar montoni tani? Ligja detensionit lartë, një dhe në stacionit elektrike.